Vrasja e 15 vjeçarit nga policia Greqia ndizet nga flakët. Homazhet për 15 vjeçarin e vrarë në 6 dhjetor 2008 nga policia greke kanë bërë që Athina të përfshihet sërish nga flakët. Menjëherë pas marshimit për të përkujtuar adoleshentin që u vra në kryeqytetin grek ka shpërthyer dhuna. Pas marshimit paqësor, një grup janë nisur drejt eksarkisë, ku ka mundësiarin koshave të plerave duke juajtur me gur policët e cila është kundërpërgjigjur me gaz lociellës. Kjo situatë përsëritet çdo vit në Athinë. Kujtojmë se ishte data 6 dhjetore vitit 2008 kur një djalë i ri cili po kthehej nga një fest është përfshirë në sherr verbal me dy policë. Njëri nga policët e qëllon me armë të pafajshmin. Kjo vrasje aso kohë jo vetëm ndezi revoltën e madhe të rinisë që edhe sot e kësaj dite ka kthyer 6 dhjetorin në një ditë përkujtimore kundër arbitraritetit të policisë.